Tani do të bëjmë një lojë fantastike. Un kam tekstin e këngës Mike. Kam lënë vendet bosh, sepse do t'i plotsoj me disa pyetje që me disa përgjigje, në fakt, nga pyetjet që do të bëj un për disa personazhe të publikut ton. Atëherë, ma thuaj një çik ti, ma thuaj një çik si e ka emrin mami jot? Nexhë. Nexhë. Okej, okay. Nexhë. Ma thuaj një çik ti, çuni, çfarë është diçka që ta shpif kur e bën? Pordhë. Mirë. Për efekt të lojës dhe të transparencës, do ta mbajmë këtë fjalë. Ai degeneruan, është degeneruar emisioni fare, është bosi. Nëse s'kemi pse krahasojmë me tjerët. Atëre, ti tjetra. Më thuaj si e do mishin? Të pjekur. Të pjekur. Okej. Okay. Mishi i zi është më i mirë. Në rregull. Atëre. Dikush tjetër do më thotë sinonimi i shprejes u shduke. U spordhe. Ebe! Okej. Okay. Më thua një person të shtrenjtë për ty. Gjyshja. Atë keqen, bravo. E me meritone. Gjyshja. Pyetje tjetër, Bledi. Çfarë të pëlqen nga pjesët e trupit të Olimpias? Shalom. Në rregull, tani që kemi gjithë tekstin, ky është teksti i ri i këngës Mike, edhe unë do të kërkoja që ta lexoja me këto fjalë që ne ndërtuam. Patjetër. Kështu që miq ndiqni versionin e xingut të këngës Mike. Se borde Dhe rinë ti shale ma pin E kam ti ti nuk vjen mor Ti shkove Dhe qytë tjetër o sporde E gjishen ti me more E kam ti nuk vjen mor E i ti ne gjo Ditën ku më the se borde Dhe rinë ti shale ma fike E kam ti ti nuk vjen mor Shkove, dhe qytë tjetër u sporte Dhe gjyshen ti me more E këndi nuk vjen më Bravo, John! Jej madhe! Dhe gjyshen ti me more Ishte John Shaw, një super talent që e pritesh për te Nëse doni të shikoni mua me taka, nëse doni të shikoni Kevinën e mjekër ose Olimpia Nudo, bëni subscribe to the channel.